po kërkojnë gjithandej këta ushtar. Vjetra ushtar janë darë në dy grupe dhe me vete kanë eskavatorin dhe një qenë. Ata janë në pjesën e epërme të Kamnikut në Hasanbek, afër shtëpive që gjenden pranë rrugës qarkore të Shkupit. Të gjithë këta po vazhdojnë të kërkojnë vajzën e zhdukur 16 muajshe. Në ditën e 14 pas vërshimeve që goditi Shkupin dhe rrethinën, as shenja më e vogël e Elife Fejzullahut nuk është zbuluar, por kërkimet për të po vazhdojnë. Në vend gjendet edhe axhaj të zhdukurës Xhemul Fejzullahu, i cili së bashku me ushtarët po kërkon besën e tij të vogël. Sot kam filluar me kërkimin e besës e Elifës. Janë diku 100 pjestarë të armatës. Janë dalë në dy grupe, në të dy grupet janë në Kamnik këtu. Të dy grupet e kanë një bagerë dhe një qenë. Me vete janë të kërkuar tash. Apel s'kena bote të qytetarë që me dalë për ndime, në ndimun për me kërkue. Vërshimet janë konë 5 km gjansi dikon. Edhe që shka rokë frima, që shka mujtë mjequë, dhe s'ka pas vetë që vesh një pjesë për shembu mjequë për qëtë pjesë me kërku, pa konë shumë, është veni i haptë shumë. Zdo ditë ka pasën, prej ditës dy dhe me thonë. Ka pas kërkime, mi po me bagerë, qëta është përshak që s'ka ujë, e mund të malet punohet. Për dallim prej ditëve tjera të shtunën, nuk u pan vullnetar duke kërkuar voglushën, por një banor i Kamnikut po i ndihmon të ushtarët në kërkim. Si pas ti, këtë zonë më mire njohin banorët lokal, andaj po u tregonte se nga të orientojnë kërkimet. Kemi dalë me ndimu se këto në une qëto në kam afër shpijen edhe që këtë terenin e një kogja si mirë. Edhe për ishtë se këto në ka ushtarë, edhe ka njëzi me qenë, edhe për jo ka zë terenin këtone se qishtë, edhe terenin shumë i vështirë këtone. Se si cali për shemë edhe di venin këto ma mirë, këto i kishë në sa mujtë me i kuptu kishtë edhe për qiteteve jashtë të Shkupi, që ka ishin, që të nërishin e njëmi shkajin atë venin, të e njëmi terenin, që të rinë ato shkaj vim për jashtë. Më 6 gusht, Elifja me dy prinderit e saj ishte në makinë kur u godit nga një valë madhe ujit që u kryua nga vërshimet e që i nxori nga makina dhe ndau nga nëna e babaj. Furkani i ati nuk mbjetoj, për trupi u gjetë. E ëma ndërkaq u gjetë gjallë 2 ditë më vonë dhe është ende në gjendje shoku. Axha i Elifës së zhdukur thotë se familja nuk do të rreshë së kërkuari për bijen e saj. Ai i bëri thirrje njerëzve vullnetmir që t'i dalin në ndihmë për ta kërkuar mbesën.